Në sot jemi në këtë debat, besoj anormal për mënyrën si po trajtohet, sepse po bashkëtojmë me dy realitete. Me rag i madh për mos ta bër procedurën, për të mos pasur kryeministrin, për të mos diskutuar për këtë aktualitet, e ndërkohë është thirrur me urgjencë këtu në sallën e parlamentit, mbledhje komisionit ligjeve që të mbarojmë sa më parë ligjin e kanabis. Pra, një deputet brenda javës me i band rrugaçërie e përsëritur. Zëvend kryeministri deputet Njerazi atje ku ishte. Një kryetar që sapo ka lënë atë mandatin në fusharzit, sot brenda, pra të gjithë kanë të njëjtin, kanë pasur të njëjtën firmë poshtë. Që ka dalë për Zot firmën e Edi Ramës, e për këtë ne hapim librat e procedurave. Ndërsa prat kanabisin ecet me rrufet jashtëzakonshme. Kujt nuk i pret puna për kanabisin? Tek priti 10 vjet. Kujt nuk i pret? Si mund të thonë shqiptarve? Po tër këto gjëma, që tregoj një qeverisje të shpartalluar moralisht, politikisht dhe ligjërisht, dhe ndërkohë me rak i madh se mos u vonohet në një ditë ai premtimi që u kemi marrë atyre që të zbrazin magazinet e kanabis. Spari. Së dyti, e kam thënë dhe e them, boll me historinë që parlamenti është pronë e juaj. Nuk është pronë e juaj. Keni pronë vetëm momentin e votimit ku ka një majorancë e një minorancë. Në këtë sallë, ju personalisht, dhe e zonja që shatje, që ka drejtuar jo pak herë parlamentin, keni pasur kurajën të merrni një seri pa fund masash ndëshkimore. Pa fund i keni marrë. Bashkë me gjithë tjerët, edhe unë kam qenë pjesë e këtyre ndëshkimeve. Po si ka mundësi që keni këtë kurajë, kajtë madhë keni dy standarte. Po që është kjo kurajë e vdekur, që për një skandal që bëhet, një ofendim kaq mizerabil në sallë, nuk guxoni as të hiqni vretjen. Ndërkaq me tjerët janë nxjerr me forcë janë sallë para ambientit. Ço thot për prona juaj? Po ço do thot ky standard? Do thot që një ditë mos jeni ju ata që do ishin në shumicën e këtij vendi të bënin të njëjtin gjë. Ky është standardi. Po ju i keni parë për një ngritje zëri nga vendi, keni tundur dynjan. Vretje mas vete keni futur gardën këtu në sallë. Pse s'keni kurajë ta marrni? Apo është ideja që e kemi ne parlamenti këtu dhe s'ka asnjë problem? Me jatë në sot zonjën kryetare, për dhe them prapë, vendosni standartin e kërkimit logaritës të qeverisjes. Mos vendosni standartin e kanabis. Sot shqiptarë din që nuk jepet logari për një hajdutri shtetëror dhe një rrugaçëri dhe një vjetet papar, ndërkohë, me raku i madhë është kanabisit kaloj me vrap, i keni sot të kaloj. Vriteni këtë standard që është në të mirën e shqiptarëve, po tuaj më shumë se çdo gjë tjetër. Zoti Nalbati.